Ulet çmimi i kësaj shtëpie private të mrekullueshme. Nga çmimi 135.000 euro, çmimi i ri shkon në 130.000 euro. Shitet një shtëpi private, shumë e mirë, e kompletuar, e bollshme dhe e bukur. Pronë private, e cila ju ofron qetësi, privatësi, hapësirë dhe komoditet. E gjithë prona shtrihet në një sipërfaqe totale trualli rreth 945 metra katror, ku 426 metra katror janë me certifikat të rregullt pronësia. Shtëpia është një objekt ndërtim një katësh bashkë me papafingon, me sipërfaqe totale ndërtimi rreth 140 metra katror. Kjo shtëpi është e sapo rikonstruktuar totalisht nga e para, me punime tejet cilësore, e tipologjisë 2+1+1, plus pjesën e papafingos. Ka organizim perfekt të ambienteve, është e kompletuar, shitet e mobiluar dhe ndodhet në kushte perfekte. Prona ndodhet në Elbasan, në zonën e NSHU-s, lagja Dyli Haxhire, pranë rrugës kryesore Kadri Hoxha, mbrapa pikës së karburantit.